Për shumë arsye ku do në territorin e vendit, fshien gjurmë pak të njohura, e mjaft të vërteta, të fjetura. Temi, rreth 5 orë nga kryeqyteti Zhurmshumë, i derdhur mes natyrës e qetësisë që e karakterizon, ndodhet Leskoviku, një ndër ato hapësira që ngërthe në vetvete mjaft histori të tilla. Një prej tyre duket sa e çuditshme, aq edhe pabesueshme, edhe sot, më se 90 vite më pas. Këtu në këtë zonë, rreth 15 kilometra nga qyteti Leskovikut, ngrihej dikur Zvicra. Jo vendi që ne njohim të gjithë, por një qendër e vogël e mbytur në enigëm. Sot ajo nuk ekziston më. Megjithatë, tek banorët në rrëfenjat e tyre ende flitet për të. Kjo është Gazeta Zëri i Korçës e vitit 1927. Në këtë rubrik të vogël, që përfshin lajmet nga vendi, jepet një vendim i strukturave shtetërore të kohës. Gjithçka nis pikërisht këtu, nga këto të dhëna të përmbledhura në pak radhë, por të mjaftueshme si një hap i parë drejt gjurmimit të asaj që qëndron pas. Sipas një vendimi të Këshillës Ministeriale, Katund i Ri, ndërtuar prej misionit britanik në radarin të Leskovikut dhe i përbër prej 20 shtëpish, u pagëzua me emrin Zvicër. Ky emër ju dha përnder të kujtimit të zonjave të Zvicrës, që kanë dhuruar ndihmat e tyre për ngritjen e këtij katundi. Por çfarë është kjo qendër kaq pak e njohur? A ka ekzistuar ajo vërtet apo është një trill mediatik? Në fakt të dhënat janë të pakta, por mjaftojnë për të rikrijuar një histori të veçantë e mjaft interesante. Shtëpitë e fshatit Radanj ngrihen jo larg nga rruga kryesore. Ato janë të shpërndara në disa lagje dhe shpesh është e vështirë të krijosh një ide të qartë të shtrirjes së tij. Megjithatë, dukshëm natyra është treguar e pakursyer në hiret që i ka bërë dhurat këtij vendi. Ajo që mund të thuhet me siguri është se Radanji nuk është Zvicra, por të dhënat e gazetës tregojnë se ajo shtrihej në afërsi të këtij fshati. Unë kam punuar 7 vjet. Kam qenë mësues këtu në Rada, një jep një histori gjeografinë. Po aty ka qenë një popullsi rreth 250 banor. Këtu ka qenë qendra e fshatit, edhe ka pasur infermieri. Ishte një doktor, një infermiere, ka qenë dentist. Ka qenë farmaci, ishin qëndrat e kooperativës, ka qenë në këtë fshat, edhe përmbliste disa fshatra për rreth, si Vrëpskën, Podën, Gërmënjin, edhe vetë kë fshat i Radanj. Po, qëndra ishte këtu në fshat i Radanj. Sot sigurisht Radanji nuk është më i tillë. Kjo kuptohet edhe nga shkolla, që dikur ka patur më se 120 nxënës, ndërsa sot dyert i ka të mbyllura. Ky nuk është një vend banim i ri, përkundrazi. Mjafton të kujtosh se Hasi i Radanjit, siç arkeologët e quajnë, është një vend banim i lashtë që ndodhet jo larg nga këtej. Sa i takon Zvicrës, qendrës që ne kërkojmë, gjërat nuk janë të thjeshta. Tani këtu nga banorët, kush ka marrë dhurën, zakonisht thuaj ky fjalë që dikur është pagëzuar dhe me emrin Zvicër. Por në fakt ky si fillim dhe deri tani emrin Radanje ka. Po mendoj se këtu kanë ardhur tuaj, sidomos shoqat amerikane, angleze. Edhe u pëlqeu ky fshat, edhe mendonin që ta bëjmë një Zvicër thoshin, këtë fshat si Zvicra. Prandaj dhe ky emër ka ngelur kështu. Mes banorëve ruhen mjergullt informacione që i përngjajnë pjesëve të një mozaiku që duhet plotësuar. Zonjat zvicerane, ndihmat, shoqatat amerikane, britanike e kështu me radhë. Ku qëndron e vërteta e të gjithë këtyre të dhënave të shpërndara mes tyre? A është ajo kaq e ngatruar, apo thjesht ka humbur me motet, siç ndodh shpesh me shumë të tilla në Shqipëri? Mos ndoshta kemi të bëjmë me një mit,
të cilin e kanë riprodhuar mediat e kohës. Kjo duket shumë e vështirë. Të gjithë këtyre pyetjeve nuk është e lehtë të japësh një përgjigje. Sot banorët kanë mbetur aq pak, sa është e vështirë për të mos qenë pamundur të gjesh mes tyre detaje të ruajtura nga të parët. Ata kanë dëgjuar për Zvicrën pjesë të shkëputura, legjenda që megjithatë i japin më shumë hijeshi të gjithë historisë. Hera erës ajo duket sikur nuk ka ekzistuar kur. Flitet sikur ka ardhur një grup, po se nga ishin asnjëri nuk e di. Dhe u strehuan në fshatin Radaj, që quaj, sepse kështu quaj fshatin. Edhe në atë kohë ju ndihmoi shteti, u dha, se si ishin, do me thënë, si eshte, u ndërtoj shpitë, u dha dhe na një këshu, në një palqe, për të lëruar, se këshu ishte historia. Pastaj, flitet si kur i ndihmua dhe ca gra angleze. Pra ndaj dhe ka marrë dhe emë, do me thënë, Zvicra. Jo, nuk është treguar asnjëherë si histori. Po, si... Së dishtë të themë për të pjesë. Jo, nuk është pra bile edhe po të pyeq edhe banorë, edhe nuk e din. Po disa që janë më të vjetër, këtë gjë e din. Për shembull në bazë të që kam pyetur unë banorë të vjetër të këtij fshati, ata thoni që vërtet këtu kanë ardhur disa tuaj, që ishin edhe thoshin që atë edhe blenë edhe një farë toke këtu në Radaj, edhe mendonin të bënin ca disa ndërtime, edhe të vinin edhe të tjerë këtu për të jetuar. Ërsërisht gazeta Zëri i Korçës, që ofron në nëntor 1927, detaje më të plota për këtë ngjarje. Përmes saj, krijohet një imazh më i qartë për atë që ka ndodhur, e mbi të gjitha, mbi misterin e fshatit Zvicër dhe krijimit të tij. E po kështu, në radhë të këtij shkrimi, sërish të përmbledhur, zbulohen edhe britanikët që përmenden edhe sot prej banorëve. Sikundër dihet, në katundin Radanj të nën prefekturës Leskovik, janë instaluar prej shoqërisë mirëbërëse britanike 20 familje emigrantësh. Shoqërisë në fjalë i që ndërzuar 5180 kilomisër, të cilën e përndau në për familjet e përmendura. Pas ftimit të drejtorit të shoqërisë britanike, zoti Herbert William Sams, vajti para pa kohë në katundin Radanj, titulari kësaj prefekture, zoti Zef Kadareja, i cili konstatoi se të gjithë emigrantët janë instaluar mjaft mirë në për shtëpite ngreura për ta. Në Radanj ruhet kujtimi të ardhurve nga fshatrat shqiptar të mbetur në Greqi. Ata u vendosën këtu ku mirëpritën nga banorët, por jo vetëm kaq. Një panoramë qartë mund të krijohet përmes Zërit të Korçës, burimi kryesor që risjell këto gjurmë të humbura. Në shkrimin e nëntorit 1927, theksohet vesh të tjerave se emigrantët e ardhur nga Greqia kanë patur nevojë për kafshë pune si mënyra e vetme për të punuar tokat e reja në të cilat janë vendosur. Me këtë rast, prefektura ka kërkuar nga Ministria e Punëve të Brendshme të kohës çeljen e një kredie për ta. Gjithashtu në shkrim, përmendet fakti se të ardhurit kanë shfaqur dëshirën për emrimin pranë tyre të një imami, i cili duhet të bënte edhe detyrën e mësuesit, pasi shoqëria mirëbërëse britanike u kishte restauruar xhamin pranë së cilës ndodheshin dy dhoma të përdorshme për shkollë, siç theksohet në shkrimin e gazetës Zëri i Korçës. Në këtë kuptim, që 1878, çdo pjesë e re që shtohet territorit grek nga trojet shqiptare pasohet nga një dëbim masiv shqiptarësh. Fshatrat shqiptare të artës, fshatrat shqiptare muslimane të artës, sepse Greqia kishte këtë lloj dyezimi që ortodoksët tentonte të asimilonte, muslimanët i dëbonte, dëbohen që 1878.
pjesërisht dhe pastaj me aktin final që është 1923-shi me shkëmbimin e popullsisë ku praktikisht dëbohen gjithë shqiptarët nga Arta, nga Janina e kështu me radh. Dëbime pastaj ka pasur në mënyrë të vazhdueshme. Një dëbim i tillë ka rënduar në periudha të ndryshme mbi fatet e shumë prej fshatrave të kolonjës e Leskovikut. Viti 1914 më parë, por edhe traktati Lozanës në 1923-shin më pas, nuk e ndalën këtë largim të detyruar të tyre nga fshatrat që mbetën për te kufirit. Një mas shumë e madhe e shqiptarve, ose u zhdukën, ose u asimiluan, ose u detyruan të vinin drejt Shqipëris. Zgjidhje tjetër nuk kishte. Në vitin 1914 u zbatua ajo marrëveshja e Londrës. Dhe lanë për jashtë të gjithë fshatrat që ishin në pjesën lindore të Gramozit, Matan Gramozit, që janë fshatrat Tuhol, Maroslavic, Eden, Zagar, Fushëzë, dhe një pjesë e mirë e këtyre fshatrave u shpopulluan përfundimisht, ndërsa u vendos kufiri, më së ndaj, duke lënë për jashtë kufiri shqiptar, fshatrat e tjerë duke nisur që nga Plikati, Matan. Plikati është fshat shqiptar dhe sot e kësaj ditë e flasin shqip. Plikat, Fionat, Vurbjan, Liskaç e Merad. Liskaç, Pisojan e Merad, deri në Vurbjan poshtë dhe në vazhdim më së ndaj fshatrat e Konizës. Të gjithë këto fshatra e shumë të tjerë të kolonjës dhe Leskovikut mbetën në kraun tjetër të kufirit. Nuk kemi të bëjmë me largim vullnetar, kemi të bëjmë me dëbim. Kemi të bëjmë me spastrim etnik të pastër. Në atë periudhë ishte diçka e cila ndodhte rëndomt në Ballkan. Në këtë kuptim nuk është se ju dhan opsione shqiptarve me përjashtim të dëbimit apo të krijimit të atyre kushteve të jetesës ku largimi ishte i vetmi metodë mbijetese, pra heqje pronave, heqje mundësive ekonomike, heqje të drejtave etnike dhe pjesërisht edhe atyre fetare, i bënte ata që të kishin të vetmin opsion largimin ose të vetmin ardhmëri largimin. Përpjekja për të heqjen e identitetit vazhdon bile edhe sot, sepse ka presion shumë madh në përdorimin e gjuhës shqipe. Nuk lejojnë hapjen në shkollave. Bile me një farë ndrojtje ata komunikojnë brenda shtëpisë, komunikojnë shqip, po jashtë fillojnë me atë greqishtën e tyre sepse e kanë në presion. Në këtë mori largimesh e cungimit të trupit të kolonjës e Leskovikut, banorët e Radanjit kujtojnë bërritjen këtu të një grupi familjesh të ardhura nga një prej fshatrave shqiptar të mbetur në kraun tjetër. A i quaj Korsack dhe pavarësi se kanë kaluar shumë ko, brez pas brezi banorët e sotëm nuk e kanë arruar vendosjen e tyre në këtë vend. Ne kanë arruar në Korsacka lintë, në Korsacka kanë arruar ta këtu, edhe, si që mësoshin ato plejtë, një firma angleze u ka bërë shtëpi këtu atyre që kanë ardhur këtu. Po se në Gjëvit kanë ardhur ata nuk e di unë, edhe ata nuk më kanë thënë gjëse në këtë vit të erdhen ata këtu. U shtu kufiri pasa që erdi këtu, edhe ata ngellin ashtu. Nuk kishin qef me Greqi, erdhën në Shqipëri ata. Ato fshatar që ishin aty vdallse, ishin shqiptarë ata në atë kohë. Edhe këtu gjetën vend bosh, këtu u instaluan. Në fshatin Radanj është një lagje që i thonë Zviceria. Nuk e janë gjithë tjetër vetë se janë 20 familje të ardhura nga fshati Kosack i Greqisë, fshat nga i cili ka originë dhe e krenë barba. Ata erdhën në Shqipëri, mbas vendimit të qeverisë greke për të që në qoftë se të gjithë ata që ishin brenda kufirit grek nuk pranonin
ortodoksin një dhe shtetësin greke 2, ata duhet të largoheshin. Dhe ajo i deportoi, një pjesë i deportoi në Turqi e gjetë, ndërsa një pjesë erdhën këtej, bashkë me ato erdhën dhe 20 familje të fshatit Kosacka. Kosacka e mbetur në Greqi, është pjesë e komunës së Konicës, një tjetër qendër shqiptare nga ku vinte, Faji Konica. Masa dërmuese e banorëve u larguan, por pati edhe prej tyre që u konvertuan si e vetmja mundësi për të qëndruar. Sipas të dhënave, shqiptarë në këtë fshat, edhe pse të mbetur shumë pak, ka patur deri në luftën e dytë botërore. Më pas zyrtarisht asgjë. Ata humbën. Pikërisht këtë fat që mund t'i shuante, siç ndodhi me shumë prej të mbeturve, e kundështuan të larguarit në mes vitet 20 drejt Radanjit. Ata nga autoritetet greke konsideroheshin si turq, ndërsa shqiptarët ortodoks u konsideruan të gjithë grek. Prandaj këtu vjen edhe momenti i një reagimit të dy kahshëm ndaj shqiptarëve. Shqiptarët ortodoks ishin plotësonin kriteret në thonjza për të qenë pjesë e kombit grek në formën se si ai u ndërtua, dhe në formën se si qëndroi në fakt deri në fillesat e shekullit të 20, ndërsa shqiptarët musliman nuk mund të asimiloheshin, sepse nuk plotësonin këto kriteret bazike. Prandaj qëllimi i palës greke ishte që të dëbonte muslimanët, të paksonte muslimanët dhe të shtonte dhe të asimilonte ortodoksët, një politik që nuk e ndoqi vetëm me shqiptarët. Banorët e Korsackës erdhën këtu pas një rrugëtimi të gjatë në këmbë. Siç mund të kuptohet nga informacioni që vjen përmes gazetave, gjithçka e lanë të detyruar pas në fshatin e tyre të mbetur në Greqi. Pra në Radanj, ata kanë bërritur në kushte shumë të vështira. E megjithatë, nuk ishin të vetëm. Grupi të familjeve, rreth 20 të tilla, i printe një bamirës britanik, i njëjti që banorët e sotëm e përmendin kaq shumë. Kush ishte ai? Zoti Sams, në fakt ka lindur në Australi, dhe ka ardhur në Europë, janë shpërngulur në Europë, gjatë luftës parë botërore, ka që pas dhe karirë ushtarake, se ka qënë pjesë e ushtrisë franceze, si dhe në 1916 i është bashkuar trupave ambulatore britanike që kanë bashkëpunuar me kryqin e kuq francez për të ndihmuar dhe të mjekuar ushtarët gjatë luftës së parë botërore. Dhe aty ka nisur aktiviteti i tij humanitar. Mbas luftës së parë botërore, ai e vazhdoi dhe kishte dëshirë ta vazhdonte aktivitetin e vet humanitar dhe u bashkua Save the Children Fund. Dhe mori rolin e drejtorit administrativ dhe ishte përgjegjës për gjithë settlementet e refugjatëve në Europë. Në këtë periudhë shumë të vështirë, nga mesi i viteve 20 më pas, shteti i Brishtej, papërgatitur shqiptar, duhet i bënte ballë një numri shumë të madh të shqiptarëve të larguar nga trojet e tyre, nga veriu prej serbëve e malazezëve deri në jug prej grekëve. Për të përballuar këtë, u morën edhe masa ligjore, siç ishte një ligj i vitit 1923, që jo vetëm ju jepte në shtetësinë shqiptare, por edhe tokë në pronat shtetërore, ku ata mund të rinisnin jetën e tyre. Saranda u kthye në një epiqendër me konviktin Çamëria, ku vinin djem, kryesisht djem, në fakt, të rinj nga Çamëria dhe mbrujteshin atje, arsimoheshin atje dhe ju jepej mundësia aty, qoftë me shqiptarët e Kosovës, të cilët zhvendosen një pjesë në Myzeqe dhe krijojnë një komunitet jo i vogël për kohën, dhe jepen mundësia zhvillimit dhe të qëndrimit atje, ju jepet toka për të punuar, ju jepen mundësit pra e integrimit brenda shoqërisë lokale, por që e gjithë kjo brenda kufizimeve të skajshme që kishte një shtet i Brisht, i pazhvilluar ekonomikisht, i prapambetur më saktë ekonomikisht. Mbi 450.000 franga ari janë shpenzuar në vitet 1925, 1927 nga qeveria e kohës për të sistemuar të ardhurit nga Kosova apo Greqia në zonat të ndryshme të vendit. Vendosja e tyre bëhej sipas përcaktimeve të një komisioni që funksiononte në varësinë e Ministrisë së Brendshme, ku një rol thelbësor pati Teki Selenica. Ky fundit sjell detaje për këtë proces të dhimbshëm. Shqipëria, ndryshe nga vendet të tjera, nuk mori mbështetje financiare. Fuqitë mëdha
ashtu si që patërën në dakord për copëzimin e teritorit, heshtën edhe për masakrat e largimin e detyruar që i bëjë popullsisë civile shqiptare. Me gjitha të, për fat, pati edhe njerëz me zemër të madhe. Në fakt, në atë kohë, shtetet e mëdhaja, mbas luftës, vunë fonde dhe krijuan disa misione për përkthimin e refugjatëve në vende nga ata ishin larguar për shkak të luftës. Mirpo Shqipëria në fakt nuk përfitoi as pak nga këto fonde dhe ishte detyruar ta bënte këtë gjë, me aq mundësi sa kishte shteti shqiptar atëherë dhe prandaj ata kërkuan bamirës të ndryshëm të cilët mund t'i ndihmonin për ta kryer këtë mision të kthimit të refugjatëve shqiptar në trojet shqiptare. Dhe kjo është pikërisht ajo që e solli zotin Sams, që për herë të parë ka ardhur së bashku me zonën Xhep, që është themelusja e Save the Children në Shqipëri dhe pastaj ai ka vazhduar dhe ka mbikëqyrur gjithë krimin e settlementeve që janë bërë mendimin e Save the Children në Shqipëri. Shumë zona të banuara u ndërtuan vetëm përmes fondeve të tilla, që synonin të vinin në ndihmë njerëzve të mbetur në mes të katër rrugëve, siç ishte për shembull fshati Xhep, sot Xhepa, i ndërtuar me fondet e Save the Children. Pa haruar një tjetër fshat, siç raporton Teki Selenica, që u ngrit në afërsitë Kavajës, duke marrë emrin Herbert, në ndere respekt të një tjetër pro-shqiptari të madh, Aubrey Herbert. A i dha një kontribut të jashtëzakonshëm për këto komunitete, për edhe për shqiptarët e Shqipërinë në tërsi, i cili ndoshta sot për fat të keq, nuk i kujtohet sa ç'duhet. Të njëjtën gjë bëri edhe Herbert William Sams, i cili mes të tjerave, mbështetur nga fondet e disa grave zvicerane, ndërtoi edhe Zvicrën pranë Leskovikut. Më tutje, zoti Sams krijoi lidhje me njerëz të pasur, cilët kishin mundësi të jepnin fonde. Dhe biles fshati Suisë është ndërtuar përsëri nga zoti Sams, por me fonde të disa zonjave të pasura zvicerane, që ai bëri lidhjen me shtetin shqiptar, mori fonde dhe ndihmoi në krimin e fshatrave. Është interesante sepse ka shifra shumë sakta për mënyrën si janë ndërtuar këto fshatra dhe në dokumentat e aso kohe të rëgon qartë që fshati për shumë Xhepa kishte 21 shtëpi që kanë pas edhe numërin e frymëve i kanë regjistruar 135 frymë, ndërsa fshati Suiz ka pas 25 shtëpi që janë ndërtuar dhe që kanë janë banuar aty, janë futur aty 150 persona në atë kohë. Kjo është një listë e detajuar që tregon numrin e familjeve që erdhën vetëm në ato pak vite në Shqipërinë e mbetur, sistemimin e tyre në fshatrat përkatëse dhe ngritjen e qendrave krejtësisht të reja, siç tregojnë këto fotografi të kohës. Përveç ndërtimit, zoti Sams sillte edhe mjete bujqësore që ata të cilët viheshin në këto fshatra kishin mundësi më njëherë të fillonin jetesën dhe të fillonin edhe një aktivitet që do t'i bënte të mundur atyre vazhdimin dhe jetën në këtë vend të ri ku ata po viheshin. Sigurisht ta ishin vetëm një pjesë e familjeve të detyruara të largohen, sepse dhjetra e qindra mijëra u sërgjënosën në zonat e largëta të Turqisë. Këto gjurm, në të shumtën e rasteve, kanë humbur bashkë me këto kohë të turbullta, me faktet, të dhënat e dokumentat e zverdhura në librat e vjetër. Emrat e këtyre fshatrave, të konsideruar të huaj, në periudhën pasuese nuk duheshin përmendur, derisa u arrit në ditët e sotme, ku ato ngjasojnë më shumë me vegimet. Siç me të tjerat, kështu ka ndodhur edhe me Zvicrën. Por ku ndodhej ky fshat? Ku shkuan banorët e tij? Si u zhdukën ata, pa lënë asnjë gjurmë? Pyetjet janë të shumta për këtë histori që mbart jo pak të fsheta. Sot në Radanj, nga Zvicra nuk ka më asgjë të dukshme. Banorët identifikojnë lagjet e dikurshme të korsat skallinjve, por shtëpit janë rrafshuar me kohën. Sipas tyre, një pjesë e banorëve të ardhur vuajtën pasojat e sistemit komunist. Tek autoritetet e kohës, ekzistonte frika se mos ata kërkonin të arratiseshin, siç edhe ndodhi, për shembull me familjen Bardhi. Kështu në një mënyrë ose në një tjetër, gjurmët u humbën dhe Zvicra mbeti thjesht si një përrallë që tregohej gjithmonë më pak mes banorëve.
Këta kanë ikur, ai iku në Amerikë, ajo iku si fare fis në Amerikë, bulja. Ka iku në Amerikë, sepse edhe ndiqeshin, përndiqeshin nga sistemi i më pashëm. Edhe pjesa tjetër janë dhe internuar ose janë shtyrë që të iknin nga këtej me se kishin kufirin afër dhe mundet që të tentonin për të aratisur. Këtu ka pas një zonë që quaj edhe Zvicra nga të parët? Për këtë, nuk e di. Nuk e keni dëgjuar? Ja. Ndërsa kjo për Zvicrën është thjesht e karakterit politik. Ç'na duhet një emër fshati me ashtu, me origjinë tuaj siç është fjala, siç është emri Zvicër. Edhe nuk u përmend më. Nuk u përmend. Bile dhe unë vonë shumë, mora kur hyra në gazetat e kohës të viteve 1920, që lexova që kjo që fshati mori emrin Zvicër. Atëherë kur u interesova pse Rehova mori emrin Bubullim, apo Starja mori emrin Plakas. Atje. Do të thënë ka thjesht arsyeja është duke se janë për mua janë arsyet karakteri politik, se në popull si legjend kjo ruaj. Në fakt Radanji, kjo qendër e vogël por kaq e hijshme, nuk ka parë vetëm largimin e korsackallimve, por edhe banorëve të përhershëm të saj. Sot qendra është mpak dhe shtëpit e vetmuara duket sikur kërkojnë të flasin për kohë të shkuara, kur këtu iknin e vinin banor, nxënës shkolle e shumë të rinj, prej të cilëve sot kanë mbetur vetëm një dorë. Fshati është i heshtur, aq sa duket, sikur kërkon të fshehë vetveten. Shumë keq në fakt. Unë kam ndonjë djalë të vogël, 9 vjeç, edhe shkollën e L Konviktor në Ersek. Në me thënë, në 9 vjeç a i, ka vajtur që në klasë të parë dhe rinë në Konvikt. Logaritë e ti që se si mundet të mësoj a i edhe. Pa tjetër, si s'na vjen keq. Po, këto jam mundësit. Tani, si që shikon vetë, edhe pleqë nuk gjemë. Ose kanë gjelu pleqë të po ikin në për, ose në Tiranë, ose jashtë të në Dimër. Në Bearë, pasaj këthejë, vetëm pleqë. Kur kolegu Vepror Asani e artikuloj këtë histori vitën parë, shumicës, ajo ju dukë si një gjurë me përhumbur mes dokumentave. Në fakt, nuk ishte kështu. Radanji, vërtet mund të ketë humbur historinë e Zvicrës, kësaj qendre të dikurshme të ngritur për të larguarit, por megjithatë, ruan një natyrë të mrekullueshme që e bën të përngjaj me Zvicrën e vërtet. Por që për fat të keq, askush nuk ka ditur ta vlersoj nga strukturat përkatëse, ashtu siç duhet. Zvicra në afërsi të Radanjit është një gjurmë si mjaft të tilla, që në Shqipëri njihen shumë pak. Fshatra që janë krijuar, që janë shuar, e që në pas kanë përfunduar në sirtar të arresës. Kështu, edhe Zvicra e këtushme, një qendër e vogël, e panjohur, por me një rëndësi e kuptim kaq të madh për historinë tonë. Për gjurmë shqiptare nga Radanji, Marin Mema.